Tonat e Elvisila për të mësuar më shumë edhe rreth zhvillimeve që vinë nga Lezhë është pezulluar sot drejtori I kadastrës në këtë qytet. Përshëndetje Elvis, cili ka qenë shkaku që ka sjell pezullimin e drejtorit të kadastrës? Ju përshëndes nga Lezhë ndërtim. Në fakt, drejtori I kadastrës, agjencisë së kadastrës në Lezhë, Gentian Malotaj, së bashku me përgjegjësin e legalizimeve Artur Shabaku, janë pezulluar nga detyra. Dy zyrtarët e këtij institucioni janë vënë në akuzë nga ana e prokurorisë së Lezhës për shpërtërim detyre. Bëhet fjalë për një hetim I cili ka nisur disa muaj më parë dhe në kuadër të këtij hetimi, prokuroria Iva Harka, e cila po heton çështjen, ka kërkuar pezullimin e dy personave. Pra dy zyrtarëve nga detyra kërkesë që është miratuar edhe nga ana e gjykatës së Lezhës. Sipas organit të akuzës, dy zyrtarët e kadastrës kanë legalizuar shtesën e një pallati, pra bëhet fjalë për katër katë, të cilët nga verifikimet e kryera kanë rezultuar se nuk ishin me leje, pra dhe ishte shkelur leja e ndërtimit, bëhet fjalë për një pallat në zonën e Kunes në Shëngjin, ndërsa si indicje për këtë hetim është bërë një konflikt që kishte patur pikërisht administratori I objektit me disa prej banorëve që ndodhen aty pranë që ishte referuar edhe në prokurori ky konflikt dhe më pas kanë vijuar verifikimet në lidhje me dokumentacionin e këtij objekti ku organi I akuzës ka konkluduar pra që ka probleme me lejen. Pra ishin shtuar katët dhe ishte legalizuar nga ana e dy zyrtarëve konkretisht drejt të kadastrës dhe përgjegjësit të legalizimeve dhe për këtë qëllim në kuadër të këtij hetimi prokuroria e Lezhës ju drejtua gjykatës për pezullimin e dy zyrtarëve nga detyra ndërsa po hetohet edhe administratori I objektit në fjalë për veprën penale ndërtim I palishëm. Duhet të theksuar fakti se vendimi është ankimuar nga ana e zyrtarëve të kadastrës në gjykatën e Apelit në Tiranë ku kanë paraqitur tashmë edhe pretendimet e tyre, ndërkohë që në fund të muajit janar për një tjetër çështje janë pezulluar edhe 11 punonjës të kadastrës së Lezhës për shkak që sipas prokurorisë nuk kishin zbatuar një vendim gjykate për konfiskimin e 234 metra katror tokë, pra për ta kthyer në shtet që kishte vendosur gjykata ku janë dënuar edhe disa ish zyrtar të lokal të Lezhës për një sipërfaqe tokë në zonë në rënë së hedhur të tjetërsuar dhe si pas organit të akuzës, 11 punonjësit nuk kishin vepruar për të zbatuar vendimin e gjykatës për të kthyer në shtet këtë sipërfaqe toke, por edhe për këtë çështje punonjësit kanë paraqitur ankim në gjykatën e apelit në Tiranë, ndërsa shkon në 13 tashmë numri I punonjësve ose më sakt I zyrtarëve të agjencisë së kadastrës në Lezhë që janë pezulluar nga detyra që normalisht duke ndikuar tashmë edhe në punën e këtij institucioni për të ofruar shërbime për qytetarët. E qartë, mirë, unë të falenderoj.